Përshëndetje miqtë i Hipokratit, ja ku takuam sërish në këtë të shtunë. Sot do të jemi duke folur lidhur me sterilitetin apo infertilitetin, me këtë çrregullim kompleks mjekësor, i cili duhet vlerësuar dhe trajtuar në çift, jo vetëm në një individ. Për të folur lidhur me këtë tematik, e cila sa vjen dhe po bëhet më e rëndësishme, do të kemi të ftuar pjesë të studios, mjeke ginekologe, profesore asociuar, doktoresh Eliona Demaliaj, e cila është dhe drejtuese e maternitetit Mbretëresha Geraldinë. Përshëndetje doktoresh, mirë se keni ardhur. Përshëndetje. Çfarë është steriliteti apo infertiliteti? Si mund ta përkufizojmë ne këtë? E para njerë nuk përdoret më termi sterilitet, po përdoret termi infertilitet apo pamundësi për të arritur konceptim pra të një embrioni nga një çift për një periudhë kohe më shumë deri në një vit në raportet e tyre të vazhdueshme. Pra, nëse për të folur me fjalë tjera më të thjeshta, nëse një çift të cilët kanë qëndruar në afërsi me njëri tjetrin, për një periudhë deri në një vit nuk kanë arritur të kenë një shtatzani të dëshirueshme, atëherë ne e klasifikojmë si një çift i cili ka probleme me fertilizimin dhe klasifikohet si një infertilitet, i cili mund të jetë primar apo sekondar. A mund të flasim për një fertilitet mashkullor apo femëror? Si e bëjmë vlerësimin e? Atëherë ne mund të flasim për infertilitet femëror dhe infertilitet mashkullor. Në fakt kjo është një nga qëllimet e këtij emisioni për të dhënë idenë që deri vonë ne diskutonim vetëm për infertilitetin femëror dhe akuzonim edhe në popull, por edhe në fushën mjekësore, akuzonim kryesisht femrat, gjininë femërore për sa i përket infertilitetit. Duhet kemi parasysh që sot, sipas statistikave ose të dhënave që jep Organizata Botërore e Shëndetësisë, afërsisht 50% të rasteve janë ose infertilitet femëror dhe 50% të rasteve janë infertilitet mashkullor. Pra, të dy partnerët mund të kenë secili vete apo të dy së bashku mund të kenë, të themi në thonjza, shfaj ose mund të jenë shkaktar të mosarritjes së konceptimit. Ne sot doktoresha duam të fokusohemi tek infertiliteti femëror. Shkaqet e një infertiliteti femëror janë të shumta. Ajo që unë dua të jap sot mesazh është që e para njerë mos harrojmë që ne infertilitetin e kemi primar dhe sekondar. Çfarë do të thënë? Do të thënë që me infertilitet primar janë ato goca të cilët nuk kanë arritur asnjëherë shtatzani në jetën e tyre dhe quhet primar. Dhe sekondar janë ato të cilat kanë arritur më përpara shtatzani me të njëjtin partner apo me partner tjetër dhe nuk arrin kur ato duhan ose tani që janë duke dashur një shtatzani, nuk arrin më koncepcionin. Shkaqet janë të ndryshme, pra shkaktarët janë të ndryshëm. Futim shkaktar gjenetik që unë e përmenda, që janë pothuajse shkaktarët e parë, sidomos në rast në infertilitetit primar. Tu përmendim shkaktarët endokrinologjik, të cilët janë të lidhur me tërë sistemin endokrin të organizmit dhe është shumë fragile sistemi endokrin në rastin e një jete riproduese. Pra duhet të jenë të gjitha hormonet, të gjitha pazullat në ekuilibër me njëri tjetrin në mënyrë që të arrihet koncepcioni. Dhe në rastet e infertilitetit primar, ne shpeshherë akuzojmë ose themi gjejmë shkaqe të lidhura me traktin genital femëror. Me ndërtimin e traktit genital femëror që ndrodh gjatë jetës fetale dhe që mund të manifestohet ose me formë të ndryshëm të uterusit. Në disa raste të ralla nuk kemi prezencë të uterusit, në raste të tjera kemi një formë ndryshe si mund të jetë didelfi, uterusi didelf apo uterusi pikorn. Mund të kemi të lidhur me uteruset septa, mund të kemi të bëjmë me fibromioma apo me patologjit tjera të trupit uterusit, të cilat kryesisht hasen në infertilitetin sekondar, por kjo nuk do të thotë që nuk hasen dhe në infertilitet primar. A ka shenja apo simptoma të cilat paralajmërojnë një femër për të shkuar tek mjeku për të kontrolluar lidhur me infertilitetin e saj? Problematika e infertilitetit në fakt është një problematikë e cila nuk ka nevojë shumë për të themi parandalim ose të themi për sensibilizim. Gjithmonë më shumë ne themi që shëndetësia është sensibilizim. Në rastin e infertilitetit, dëshira e çifteve në Shqipëri vazhdon akoma të jetë shumë e madhe për të arritur koncepcion, pa për të pasur një fëmijë të tyre. Pra, ne sensibilizim nuk kemi akoma nevojë shumë për të bërë,
por çfarë kemi ne nevojë për të bërë? Ne tani kemi nevojë për të bërë që ne duhet të paraqesim kuadret klinike, se siç mund të ishte një shenjë klinike që nesër pas nesër një vajzë, një gocë, një grua do ta manifestonte me një pamundësi për të arritur shtatzani. Me fjalë tjera, në qoftë se një gocë ka çrregullime të ciklit edhe në moshën 3, në qoftë se ka problematika të lidhura me tiroiden, me prolaktinën, apo me patologji të tjera të lidhura me sistemin endokrin. Në qoftë se kemi të bëjmë me një diabet insulinë-vartës, ose tipit parë ose tipit 2, tek vajzat e në moshë të re, ose tek ato të cilat janë deri në moshën pavatur 40 vjeç. Gjithmonë ne bëjmë një korelacion ndërmjet këtyre problematikave me nesër dëshirën për të arritur një shtatzani. Pra, çfarë do lloj shqetësimi, e cili është lidhur me rregullsinë e ciklit menstrual, ose me prezencën e infeksioneve genitale, apo me patologji të tjera të sistemit endokrin, duhet të na paralajmërojnë, ose të themi të na sensibilizojnë që ky rast mund të jetë potencial për të pasur një problem nesër lidhur me shtatzanin. Por kjo nuk do të thotë që është 100% kështu. Pra, kjo nuk do të thotë që një vajzë e cila ka ovar polikistik nesër e ka të pamundur për të arritur një shtatzani, apo një gocë e cila ka çrregullime të ciklit menstrual nesër e ka të pamundur për të arritur një shtatzani. Por se si kryhet vlerësimi dhe diagnostikimi në trajtimin e infertilitetit, le të ndjekim materialin e përgatitur, edhe pse është shumë e rëndësishme të vëmë në dukje, sepse duhet të kryejm vizita dhe kontrolle të herpashershme. Duhet të theksojmë se pjesë e Hipokratit së fundi është bërë dhe Telekom Albania me programin e tij unik One Life. Nëpërmjet këtij programi ju ofron të gjithë abonentëve të tij check-up vjetore falas, si dhe vizita diagnostikuese me të gjitha specialitetet, si kardiolog, ortoped, ginekolog. Pra, është shumë e rëndësishme për të gjithë abonentët, mjafton që të telefononi në numrin 142 për të rezervuar jo vetëm për ju, por edhe për familjarët tuaj. Le të ndjekim materialin e përgatitur. Pse kemi ardhur sot? Ne kemi ardhur për një problem, mendojmë që është problem. Kemi rreth një viti që tentojmë të bëjmë një familje e madhe me një bebe dhe nuk kemi patur rezultat. Gjatë kësaj kohe ndonjë ekzaminim Jo, për këtë qëllim asnjë ekzaminim. kemi bërë. Atëherë, kjo vizita e parë është vizitë që na informon edhe për kujdesin që duhet kemi ne, ose për analizat që duhet bëjmë para se të ngelemi shtatzan. Si jemi me ciklin? Cikli i rregullt. Probleme me tiroiden? Ekzaminim nuk kam bërë, por që Domethënë, gjëja e parë me të cilën ne merremi kur kemi të bëjmë me të tilla probleme është një histori e detajuar ose një anamnezë shumë e hollësishme për në një farë mënyrë për gjendjen tënde. Në këtë lloj situate, ne përcaktojmë emrin infertilitet. 30% është problem mashkullor dhe 35% thuhet është problem i femrave dhe vetëm 10-20% është me shkaqe të panjohura. Dhe e gjithë puna jonë bazohet tek identifikimi i shkaqeve që mund të sillë këtë lloj situate. Dhe fillohet nga ekzaminimet që kanë të bëjnë me informacionin që marrim ne për organet e riprodhimit. Duke thënë që cikli është i rregullt, ne jemi më të qetë për sa i përket informacioneve që merren për sa i përket mitrës, uterusit, vezoreve, tubave dhe organeve të jashtme genitale. Domethënë, hapi i parë është disa analiza laboratorike që ne do i bëjmë për të marrë vesh situatën, kapacitetin që ka vezorja për të prodhuar hormonet. Tjetër lloj analiza është analiza që tregon gjendjen e tiroides, sepse është një nga gjendrat që na tregon ne për këtë lloj qëllimesh. Dhe tjetër gjë që do vëmë ose na duhet të marrë informacion është edhe struktura ovariale. Domethënë, do bëjmë analizat laboratorike dhe
një ekzaminim ekografik për të parë strukturën e vezoreve dhe të uterusit. Doktoresha, më falë, kam një pyetje. Unë duhet bëj analiza apo vetëm nusja ime? Patjetër, e shpjeguam që 30% e shkaqeve kanë të bëjnë me infertilitetin maskullor, kështu që patjetër që do drejtohemi tek andrologu. Dhe do bëjmë analizat përkatëse në mënyrë që të jemi të dy paralel. Ciklin e kemi të rregullt. Tani, siç tham, në vizitë do shohim pak strukturën e mitrës dhe të vezoreve. Atëherë, ajo që vëmë re është një strukturë kistike, tenga e djathta, e cila flet për një prodhim jo normal të hormoneve nga vezoret, edhe është një nga arsyet që ne duhet bëjmë analizën hormonale për të parë pikërisht raportin e prodhimit të vezores të këtyre dy hormoneve përkatëse. Gjatë ciklit kemi dhimbje? Po, shumë të forta. Shkon për më shumë për kistet të endometriozës dhe ditët në vazhdim. Kemi dhimbje ditën në vazhdim të menstruacioneve? Po, më të lehta, po që her pas here bën kriza të gjatë. Okej. Atëherë, si konkluzion sot, na duhet që përveç ekografisë të bëjmë ose të përshkruajë analizat që do t'i bëjmë për të marrë informacion dhe për tiroidën dhe krahas tyre do të rekomandojmë edhe ato ekzaminimet që bëjmë ne për traktin e riprodhimit, që futen në ekzaminimet e mirëqenies. Fjalë, këto ekzaminime siç është pap testi për qafën e mitrës ose e gjirit nuk janë analiza ose nuk janë ekzaminime që kanë lidhje me infertilitetin, por gjithmonë janë ekzaminime që ne i bëjmë para se të nisim shtatzanin. Një numër i madh i sëmundjeve ginekologjike nuk shfaqin simptoma në fazat e tyre të hershme. Zakonisht ku këto simptoma nisin dhe shfaqen, për pacientët sëmundja ka arritur një shkallë më të avancuar. Pikërisht për këtë arsye, është mjaft e rëndësishme kryerja e ekzaminimeve të rregullta parandaluese, të cilat na ndihmojnë në diagnostikimin dhe kurimin e hershëm të sëmundjes. Doktoresha, cilat janë disa nga sëmundjet ginekologjike që diagnostikoni më shpesh? Atëherë, sëmundjet ginekologjike që diagnostikohen më shpesh janë patologjitë e qafës së mitrës, çrregullimet e ciklit menstrual, të cilat mund të lidhen me sindrom ovarit polikistik, formimin e kisteve në vezore, gjithashtu janë fibromiomat ose tumoret benigje të uterusit. Mund të përfshijmë këtu edhe probleme të cilat ndodhin në një moshë pak më të madhe, që janë rrëshqitja, që thot populli, e organeve ose prolapsi e organeve pelvike dhe problemet të urinimit. Cilat nga këto janë më të rrezikshmet apo më jetë kërcënuese për pacientët? Atëherë, patologjitë më të rrezikshme dhe më jetë kërcënuese janë sigurisht patologjitë malinje. Patologjitë malinje të qafës së mitrës, të uterusit apo dhe të vezoreve. Nëse shkaktohen, ndjen shkaktarët? Atëherë, shkaktari më i shpeshtë për sa i përket patologjisë së qafës së mitrës është HPV-ja ose human papilloma virus, i cili mund të diagnostikohet dhe është pikërisht dhe ky kancer i cili mund të depistohet në rast se kryen ekzaminime të rregullta. Për sa i përket patologjive të tjera të uterusit, akuzohet estrogeni ose nivelet e larta të estrogenit, që është hormon seksual femëror, si hormon i cili merr pjesë në patogenezën e formimit të këtyre patologjive. Sa e rëndësishme është kontrollet e rregullta periodike apo kontrolli rutin në diagnostikimin e këtyre sëmundjeve, të cilat mund të jenë parandaluese? Absolutisht, kontrollet e rregullta mund të parandalojnë sëmundjet ose mund të kapin ato në fazat të hershme dhe kurimi mund të jetë më i lehtë. Ajo që mund të parandalohet plotësisht është pikërisht kanceri i qafës së mitrës, duke kryer rregullisht pap testet e rregullta, ose mund të bëhet dhe testimi i ADN-s së virusit duke marrë material nga qafa e mitrës. Për patologjitë e tjera rekomandohen ekzaminimet pelvike, pra ekzaminimi vaginal dhe ekzaminimet imazherike të rregullta.
Doktoresha, faleminderit. Faleminderit juve. Zbulimi i hershëm i sëmundjes do të thotë një mundësi e madhe për të trajtuar në kohë, duke pasur kështu një jetë cilësore. Prandaj, ekzaminimet parandaluese ginekologjike janë jetësore. Programi shëndetësor One Life nga Telekom Albania ju mundëson vizita pa limit falas te mjeku ginekolog në klinikat dhe spitalet private më të mirat në Shqipëri. Ky shërbim përfitohet duke pasur aktive paketën Silver, si dhe duke rezervuar takimin tuaj falas në numrin 142. Parandalimi është çelësi i shëndetit. Kjo është dhe filozofia e One Life nga Telekom. Një nga ekzaminimet mjaft të rëndësishme për zbulimin e sëmundjeve ginekologjike është dhe kryerja e pap testit. Por sa informacion kanë gratë dhe vajzat për këtë kontroll rutinë jetë shpëtues? Sa informacion keni për pap testin? E kena bo. Sa herë? Në vit apo? Mas e kam shumë siklet, luta. Ja, nuk kam informacion, s'kemi kontrol të tregton. Nuk keni pasur probleme ginekologjike? Ja. Po kemi, si s'kemi. Keni kontrolle të rregullta? Patjetër, çdo një vit. Patjetër. Ja. Nuk keni informacion? Ja. Nuk e ka interesuar ndonjëherë apo? Ja, s'kemi gjërë ndonjëherë. Jo. Kusoj se fare informacion, as nuk kam shkuar te ginekologu. Keni kryer kontrolle për pap testin? Po. Të rregullta. Po, në krye kontrole të rregullta, kam filluar që nga mosha 42 vjeçe, çdo vit e kam bërë pap testin. Thjesht për kontroll, s'kam pasur asnjë problem, domethënë. Kështu që thjesht për parandaluar, domethënë, problemet që mund të jetë, mund shfaqet të paktën në këto moshat. Një ushqyerje e shëndetshme pa yndyrna dhe jo ushqim të tepruar është dieta më e mirë për nënat shtatzën. Por sa të kujdesshme duhet të tregoni në përzgjedhjen e ushqimeve. Për më tepër le të ndjekim këshillat e dietologes Anila Kalleshi. Përshëndetje të dashur miq të emisionit Hipokrati. Kthehemi me një temë tjetër, dieta në shtatzëni. Në fakt, çfarë ndodh kur një grua ngel shtatzën? Mendon që duhet të dyfishojë ndoshta vlerën kalorike të ushqimeve, duhet të marrë shumë suplemente për të rritur një fëmijë të shëndetshëm, por shpesh herë nënat gabojnë. Një dietë e shëndetshme për nënat shtatzëna në fakt do të ishte dieta mesetare. Ajo na ofron shumë mirë konsumimin e karbohidrateve, të cilat duhet jenë 4 deri në 5 vakte. Bëhet fjalë për dritrat integrale. Dritrat integrale janë një burim shumë i mirë i vitaminës B, i cili është shumë e rëndësishme sidomos në periudhën e shtatzanisë. Gjithashtu, yndyrnat me origjinë bimore do të ishin përsëri një përzgjedhje shumë e mirë. Bëhet fjalë nga yndyrnat që përftohen nga konsumimi i vajit të humbirit, është një element shumë i rëndësishëm, por gjithashtu edhe për vitaminën D, pasi nënat kanë probleme kryesisht në këtë periudhë shtatzanie, por dhe vajrat nga birmët apo farrat. Bëhet fjalë për farret e linit, farret e kungullit, të gjithë farrat e tjerë bimor janë shumë të rëndësishëm dhe shumë të mirë për të konsumuar nga nënat shtatzëna. Një tjetër element shumë i rëndësishëm është konsumimi i proteinave mjaftueshëm. Bëhet fjalë për peshkun kryesisht, pasi konsumimi i produkteve me origjinë shtatzore duhet të jetë pak më i reduktuar ndoshta tek nënat shtatzëna ose duhet të jenë të gatuara shumë mirë, si rezultat ndoshta i problemeve me toksikimet e ndryshme, salmonelën apo elemente të tjera të cilat janë prezente sidomos në ushqimet apo mishrat e procesuar. Bëhet fjalë për sallamrat, për shutat, për ushqimet, për mishrat e gjallë kryesisht jo të përpunuar. Ndërsa kur flasim për peshkun, është një element shumë i mirë i aciteve yndyrore omega 3 i cili do ndihmonte gjithashtu për jetën e nënës, por dhe për fetusin. Një fetus i shëndetshëm, një tru shumë i mirë do të ishte nëse do konsumonin peshk. Por dhe këtu duhet kemi kujdes në sasinë e tyre. Jo më shumë se 2 herë në javë, pasi sasia e lartë e mërkurit mund të ishte toksikuese si për nënën ashtu dhe për fetusin. Një tjetër element shumë i rëndësishëm është veza. Gjithashtu nënat të cilat kanë probleme ndoshta me kolesterolin e lartë duhet të jenë të kujdesshme mos të abuzojnë me sasinë e vezës, të konsumimit të vezës. Ndërsa për nëna tjera mund të konsumojnë çdo ditë nga 1 kokër, 2 kokër. Të gjitha perimet, flasim për karotën, për mollën jeshile, për frutat, për antioksidantët që marrim nga shega, nga dardha, nga të gjitha elementet e tjera do të ishin një përzgjedhje fantastike dhe një ndihmë shumë e mirë për nënat shtatzëna. Po kështu të gjitha perimet jeshile, spinaqi, selinoja, majdanozi, kopra, qepa njom, hudra do të ishin elemente përsëri shumë të mira. Lakërishtet janë një tjetër element shumë i mirë, kungujt, panxhari do të ishin përsëri një ndihmues shumë i mirë. Pra siç shikoni, një larmishmëri ngjyrash, duke marrë vitamina, minerale dhe antioksidantë shumë të mirë, por gjithashtu proteinat dhe karbohidratet që ne i marrim përftojmë nga dritrat integrale, do të ishin përsëri një vlerë e shtuar e një diete të shëndetshme të grave shtatzëna.
Rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit me profesore asociuar doktoresh Eliona Demaliaj, mjeke ginekologe. Doktoresh Eliona, nëse ju e dini shumë mirë që një nga gjendjet ku vezorët humbasin funksionalitetin e tyre në një moshë shumë të re, është insuficienca prematur ovariane. Çfarë nënkuptojmë ne me këtë? Në fakt, për fat mirë, insuficienca premature e ovarit është një sindrom ose një patologji e cila haset shumë rrallë. Është prek 1% popullatës. Çfarë do me thënë? Do me thënë që shumë shpejt, më herët se sa një grua në moshën e një menopauze, ovari nuk funksionon, ose themi nuk është gjendje që të na ndihmojnë ne për prodhimin e hormoneve femëror, që cilët janë estrogeni dhe progesteroni. Nuk bëhet kurba e ciklit menstrual dhe një grua nuk ka cikl menstrual dhe e ka të pamundur për të arritur një shtatzeni. Sindromi i ovarit polikistik është shkaku i zakonshëm i oligo-ovulacionit dhe ano-ovulacionit, midis të gjitha grave që paraqitet. Çfarë mund ta thoni për këtë, doktoresha? Sindroma e ovarit polikistik është një sindrom shumë komplekse. Është një sindrom në cilët ne gjithmonë më shumë po flasim, është një sindrom që ka në bazën e vet çrregullimet endokrinologjike, po jo vetëm çrregullime endokrinologjike. Për këtë arsye ne themi që është sindrom. Dhe kemi dy aspekte, aspektin morfologjik të ovarit, dhe të cilët ne e shohim nëpërmjet laparoskopisë apo nëpërmjet ekografisë transvaginale, dhe çrregullimeve të lidhura me hormonet. Dhe kryesisht të lidhura me ato androgen, të lidhura me rritje të estrogenit apo çrregullime të tjera të lidhura me sisteme të tjera, si është sindroma metabolike. Për të pasur fjalën sindrom, ne duhet i kemi të dy aspektet. Pra, edhe atë morfologjisë, edhe atë të lidhura me çrregullimin hormonal. E them këtë gjë për të thënë që jo gjithmonë gocat të cilët kanë nga ana ekografike një morfologji ovari të ngjashme me sindromin e ovarit polikistik, klasifikohet si sindrom e ovarit polikistik. Mënyrat e trajtimit lidhur me sindromin e ovarit polikistik, cilat mund përmendim? Trajtimi i sindromit të ovarit polikistik është kompleks. Është kompleks për vetë faktin që shkaqet të cilët e shkaktojnë janë komplekse. Në radhë të parë ne themi që dieta e ekuilibruar është ajo që do ta çojë një vajzë, sepse hajset kryesisht në moshët e reja, do ta çojë një vajzë në balancimin hormonal dhe në mënyrë rrjedhimore dhe të trajtimit të ovarit polikistik. Jo gjithmonë ne e fillojmë nga trajtimi hormonal, pra të dhënia hormoneve, maset kjo do të ishte e fundit, por jeta aktive, sporti, rënja në peshë, ulje e sindromit metabolik, trajtimi i patologjive të tiroidës nëse janë në bazë të saj, ose nëse janë të bashkërenduara me të, trajtimi i diabetit, nëse kemi të bëjmë me një diabet, prezencë e një diabetit, apo të rritje të rezistencës së insulinës, do të shkaktonin të gjitha këto në mënyrë rrjedhimore në trajtimin e sindromës së ovarit polikistik tek gocat të cilat po e theksoj edhe një herë janë kryesisht në një moshë të re. Çfarë është endometrioza dhe si trajtohet ajo? Endometrioza, fjalë për fjalë, domethënë prezenca e endometrit jashtë kavitetit uterin. Endometri duhet të jetë prezent në kavitet uterin. Pasja e endometriozës jashtë kavitetit uterin do të quhet endometriozë. Vendet në të cilat ne i hasim shpesh endometriozën janë ovaret dhe manifestohet nëpërmjet kisteve endometriozik, por nuk është vetëm ovari vendi në të cilat mund të haset një endometriozë. Cilat janë disa nga problemet e infertilitetit të cilat mund të trajtohen nëpërmjet rrugëve të trajtimit kirurgjikal? Ne ginekologët sigurisht që jemi shumë addiktit me kirurgjinë, ose të themi jemi një pjesë e ginekologëve që trajtojmë shumë nëpërmjet kirurgjisë dhe ka disa patologji të cilat kërkojnë ndërhyrje kirurgjikale. Balanca në kryerjen e kirurgjisë është gjithmonë që përfitimi me komplikimin nëse do të kishte një komplikim. Pra, një ginekolog i mirë duhet të bëjë një balancë ndërmjet asaj që i përfiton pacientja dhe e dyta, çfarë mundet që të prishet apo ka mundësi prishje apo jo.
Endometrioza, nëse është mbi 5 cm, kisi endometriozik, nëse është mbi 5 cm, sigurisht do të kërkonte një ndërhyrje kirurgjikale. Vatrat endometriozike, të cilat mund të jenë të manifestuar ose të vendosura në vende të tjera, në shumë herë të rasteve do të kërkonte përpara trajtimit për të një infertilitet, do të kërkonte një ndërhyrje kirurgjikale. Që ideale dhe gold standard është laparoskopi. Unë e them me krenari që ne në Spitalin Universitar Obstetrik Ginekologjik Mbretëresha Geraldinë, po fillojmë të kemi një grup i cili po punon në këtë drejtim për të ecur mirë drejt laparoskopisë, e cila është një metodë kirurgjikale e avancuar, mund të them të përdor fjalën avancuar, për trajtimin jo vetëm të infertilitetit, si primar ashtu dhe sekondar. Patologjitë të tjera të cilat do të kërkojshin trajtim kirurgjikal do të ishte prezenca e fibromiomave në murin e uterusit, kryesisht të hasin në infertilitetet sekondar, po duke rritur mosha e shtatzanisë parë, hasim edhe në rast e infertiliteteve primare. Pra, nëse kemi një uterus, një mitër e cila ka disa fibromioma që pas konsultave është menduar që prezenca e tyre, madhësia e tyre, lokalizimi e tyre është i papajtueshëm me mbarvajtjen e një shtatzanie, dhe këto duhen hequr përpara fillimit të një shtatzanisë, atëherë bëhet heqja e tyre dhe quhet nodektomi. Cilat mund të jetë një problem tjetër e cilat kërkon ndërhyrje kirurgjikale, janë patologji të lidhura me kavitetin uterin. Pra, kaviteti uterin mund të ketë fibromioma, submukozale, mund të ketë polipe, të cilat prishin implantimin dhe pa diskutim duhet bërë heqja e tyre përpara fillimit të një terapie për sa i përket infertilitetit. Por le të shohim një nga ndërhyrjet e cila është kryer tek Spitali Universitar Obstetrik Ginekologjik Mbretëresha Geraldinë. Dhe më shumë le ta shohim. Bllokimi i tubave intern të cilët bëjnë të mundur kalimin e vezës në uterus është një nga shkaktarët kryesorë të infertilitetit femëror, si primar ashtu edhe sekondar. Pranë Spitalit Mbretëresha Geraldinë do të ndjekim më nga afër se si kryhet heqja e tyre me anë të laparoskopisë operative. Atëherë, laparoskopia është një ndërhyrje i përket grupit ndërhyrjeve kirurgjikale, ginekologjike, me metodë të avancuar endoskopike. Në rastin konkret, pacientja i nështrohet kësaj ndërhyrje, pasi ka kryer është infertilitet primar, pra nuk ka arritur që të krijojë shtatzani, mbetet shtatzan. Ka kryer ekzaminimet paraprake që kryen në të tilla raste. Ka kryer ekzaminimet histeroskopi diagnostike, ku është konstatuar prania e një polipi endokavitar në kavitetin uterin dhe obstruksion tubar bilateral. Me këto kushte, pacientja do të nështrohet fertilizimit in vitro dhe më parë duhet që të rikonfirmohet diagnoza përmes laparoskopisë, pra pamjes direkte të tubave, do bëhet tubektomia dhe polipektomia histeroskopike. Në mënyrë që pacienta të jetë e përgatitur për të ju nështruar në pas ndërhyrjes tjetër që është fekondimi in vitro. Laparoskopia është një metodë kirurgjikale e gjerë që përdoret si procedurë kirurgjikale për shumë problematika. Në spitalin tonë realizohen shumë të tilla, por janë realizuar laparoskopi të tilla në tubektomi, janë realizuar laparoskopi të urgjencës në gravidancat ekstrauterine dhe apopleksitë e ovarit në hemoperitonum dhe gjitha kistet ovariale. Ndërkohë që jemi në përpjekje sigur për ta shtruar gamën e ndërhyrjeve laparoskopike, sepse laparoskopia është kirurgji mjaft e gjerë ginekologjike. Hapi parë është incizioni periumbilikal rreth 1.5 cm, në cilin do inserohet trokari numër 10 dhe do futet kamera, përmes të cilës do shikojmë kavitetin intraperitoneal dhe do realizojmë të gjithë ndërhyrjen. Qëllimisht futemi me një agë të hollë që quhet agë verës, e cila realizon pneumoperitonumin përmes të cilës inserojmë gaz karbonik.
Tani do realizojmë hapjen e 2 portave të tjera laterale, subkristare, me të cilat do fusim instrumentat që do punojmë brenda në kavitet abdominale. Ky është uterusi. Dakord? Kjo është vezorja e majt, kjo këtu. Këtu është vendi i tubit majt që u pre, që sapo u hoq. Ndërkohë, të njëjtën procedurë që realizojmë nga ana e majt, do ta realizojmë nga ana e djathtë. Do ekspozojmë sërish tubin nga ana e majt, tashmë, pasi më bën nga e djathta. Dhe do kryejmë të njëjtën procedurë. Tubi duket që është i fryrë, i mbushur me përmbajtje dhe i bllokuar plotësisht. Ky është qëllimi që do kryejmë këtë procedurë. Procedura tashmë quhet e përfunduar. U hoqën të 2 tubat, u kontrollua hemostaza dhe pacientja nuk ka më asnjë problem, është gati për të nështruar fekundimit in vitro. Të 2 ovaret janë normale, uterusi tashmë është normal. Avantazhet e laparoskopisë janë konsiderohet ndërhyrje me minimal invasive surgery. Dhimbjet, rikuperimi i pacientes është brenda 24 orëve dhe komplikacionet janë minimale me këtë ndërhyrje. Sigurisht dhe efektet kozmetike dhe kryerja korrekte e procedurës i jep pacientes rikuperim të shpejt dhe shumë pak hospitalizim. Rikthehemi në pjesën e tretë të emisionit, që prej vitit 1981 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, teknologjia riprodhuese asistuar është bërë ndërhyrja më teknike, por edhe më e shtrenjtë për të gjitha çiftet të cilat nuk kanë mundësi për të pasur një shtatzani. Doktoresha, a mund të na thoni se cilat janë mënyrat dhe teknikat e riprodhimit të asistuar? Ne i klasifikojmë si teknikat të prokreacionit të asistuar. Çfarë do të thënë? Nëpërmjet teknikave me bazë laboratorike arrihet që të bëhet krijimi i embrionit. Takohet ovociti me spermatozoidin, krijohet embrioni dhe pastaj nëpërmjet një teknike tjetër bëhet transportimi i tij, transferimi i tij në kavitetin uterin të përgatitur ndërkohë të nënës. Teknikat janë të shumta, duke filluar që nga inseminimi, më përpara ne kemi përdorur më shumë fivetin, kurse tani përdoret më shumë ICSI ose intracitoplazmik, pra ndërhyrja në citoplazmën e ovocitit, futja të spermatozoidit dhe lënia për një kohë të caktuar sa të krijohet embrioni, formohet embrioni. Dua të them që teknikat e prokreacionit asistuar janë teknika me shumë nivel. Nuk kanë asnjë lloj probleme etike, diskutimet nuk kanë qenë përpara të lidhura me etikën, duhen bërë. Shtatzaniat janë si shtatzanit e tjera. Ne nuk kemi parë as ndryshime të patologjive të lidhura me shtatzanin mbas një shtatzanie të përfituar nga teknikat e prokreacionit të asistuar. Për të arritur në këtë vendim të çiftit, një mjek ginekolog duhet që t'i kalojë të gjitha etapat, si të trajtimit medikamentoz, ashtu dhe të trajtimit kirurgjikal nëse është e duhura trajtimi kirurgjikal, ose nëse se nevojitet një trajtim kirurgjikal. Pra, nuk është hallka e parë teknika e prokreacionit të asistuar, por është një nga hallkat kryesore të cilat e ndihmojnë shumë çiftin për të arritur dëshirën e vet që është arritja e një shtatzanie. Cilat janë disa trajtime të tjera të cilat mund të ndihmojnë në infertilitetin bazuar në shkaqet e qafës së mitrës?
Shkaqet e infertilitetit femëror janë të lidhura me të gjithë traktin genital, do me thënë, janë të lidhura dhe me qafën e mitrës, janë të lidhura dhe me trupin e uterusit, të cilët këto të dyja janë të ndara me njëra tjetrën, janë të lidhura dhe me ovaret, se të diskutuam pak për sa i përket kisteve ovarike, janë të lidhura me endokrinologjinë e sistemit genital, janë të lidhura me endokrinologjinë e gjithë trupit të femrës, pra janë shumë komplekse. Një nga hallkat është edhe prishja e integritetit të qafës mitrës. Që çfarë do të ishte? Do të ishte ajo që ne quajmë insuficiencë e qafës mitrës. Pra, hapja e qafës mitrës ose beanca e qafës mitrës, e cila vjen kryesisht nga ndërhyrjet e mëparshme, të cilat mund të kenë qenë ose si pasojë një fibrome, ose si pasojë e një aborti të madh, ose si pasojë një lindje të mëparshme traumatike, ose si pasojë një interventi që është bërë te qafa e mitrës për një arsye tjetër medikale në cilat është menduar për të kryer. Prishja e këtij integriteti mund të çojë në atë që është një nga shkaqet e infertilitetit sekondar. Çfarë mund të jetë një shkak tjetër e lidhur me qafën e mitrës? Mund të jetë prezenca e infeksioneve të shumta, krijimi i atyre zonave që ne i quajmë ektropion, infeksionet e patrajtuara në qafën e mitrës, prishin integritetin e mukozës së qafës mitrës, që jo vetëm prishin të themi florën bakteriale, prishin edhe kalimin e spermatozoidëve nga qafa e mitrës drejt kavitetit uterin. Çdo gjë e cila prish normalitetin mund të jetë një shkak nesër për një infertilitet primar apo për një infertilitet sekondar. Dhe si është raporti i trajtimit të infertilitetit bazuar në trajtimin medikamentos, trajtimin kirurgjikal apo nëpërmjet fertilizimit in vitro? Pra ju do të thoni të cilët janë ato që ne përdorim më shumë për të arritur. Qëllimi i ginekologu është që të bëjë të mundur konceptimin. Do me thënë, që ne të ndihmojmë çiftet që të arrijnë dëshirën e tyre. Rruga që ndjek ginekologu ka një protokoll. Ne fillojmë nga medikamentet më të lehta apo nga trajtimet më të vogla drejt atyre më të mëdha. Por kjo nuk është absolute. Mund të fillohet me trajtim medikamentos, nëse është e mundur, por nëse kemi të bëjmë me shkaqe madhore, nëse kemi të bëjmë me problematika të cilat janë të mëdha, mund të përdorim hapa edhe të tjera të cilat në pamje të parë mund të duken më invaduese. Pra, nuk mund të ketë protokolle dhe nuk mund të ketë thënie që fillohet me këtë dhe mbarohet me këtë. Sigurisht që më shumë çiftet përfitojnë ose themi nëse bëjmë një parje në popullat, të cilët janë ato që ne përdorim më shumë, për fat mirë, vazhdojmë akoma që të trajtojmë infertilitetin akoma me medikamente më shumë, pra me trajtim medikamentoz. Por nuk kemi asnjë gjë kundër edhe trajtimit të teknikave të prokuracionit të asistuar, që me bazën e vet përsëri trajtimi medikamentoz ka. Pikërisht për të parë më nga afër lidhur me këto ndërhyrje të cilat përdoren për trajtimin e infertilitetit, stafi Hipokratit ka qenë pranë Spitalit Universitar Obstetrik Ginekologji Mbretëresha Geraldinë. Le ta ndjekim. Një ndër patologjit më të shpeshta në uterus është deformimi noduseve fibromatoz. Sipas mjekëve, patologjit e trupit të uterusit janë një nga shkaktarët e infertilitetit sekondar dhe primar. Pranë maternitetit Mbretëresha Geraldinë, do të ndjekim më nga afër se si kryhet nodektomia, kirurgjia për heqjen e noduseve fibromatoz. Atëherë, kjo është një intervent që kryhet te një paciente e cila është trajtuar për infertilitet sekondar. Është një paciente që ka një linjë normale, është për disa kohësh afërsisht 2-3 vjet është diagnostikuar me fibromioma uteri, me 2-3 noduse fibromiomatos, njëri prej cilëve deformon kavitetin uterin, është submukoz. Dhe për këtë arsye, normalisht neve po bëjmë një intervent për të bërë nodektomi në këtë rast dhe për të rritur strukturën e uterusit me qëllim që të kemi një shtazani tjetër normale. Dhe shkaku kryesor që ne po bëjmë te mionektomia është pikërisht për të krijuar një posibilitet normal për një shtazani tjetër normale. Doktor Fatmiri po preparon shtresat e abdomenit me radhë, duke bërë në të njëjtën kohë dhe hemostazën që mos të humbasin gjak, pra duke kapur gjitha vazat me radhë, dhe për të futur në abdomen dhe për të shkuar tek organi që neve kemi objektivin kryesor të interventit, që është uterusi. Po bëhet izolimi i fushës normalisht dhe po ekspozohet, po themi ku është patologjia, ku është nodusi fibromatos,
Pra janë rreth 2-3 nodus, se po njëri është kryesori, i cili po përpiqemi gjejmë fushën më të mirë, më të përshtatshme, që të gjakosim sa më pak edhe të dëmtojmë sa më pak indet dhe strukturat me qëllim që gruat mos ketë reperkusione të tjera pas këtij interventi. Po themi në këtë moment po bëhet ekstirpimi i nodusit, i cili është polilobular, ka disa lobe nodulare, të cilat janë të shtrirë deri në kavitetin uterin. Normalisht këto hiqen me gjithë, po themi me gjithë përmbajtje, me gjithë kapsula është mirë që të hiqen, me qëllim që mos të ketë recidiva. Në radhë parë neve heqim mishin e hujku i thotë populli dhe gruaja s'ka hemorragji, mbetet është anemike. Ndërkohë, dhe në këto kushte uterusi ruhet prapë në njëjta struktura, në njëjta parametra dhe është i aftë, po themi që të mund të riprodhoj. Operacioni vajti mirë, u realizu enukleimi i nodusit fibromatoz, i cili kishte arrit deri në kavitet, dhe kjo ishte edhe shkaku që ajo grua kishte pat hemorragji të madhe dhe kishte arritur që të shkote deri në anemi thellë. Sigurisht që interventi shkoi mirë, u bë enukleimi i nodusit fibromatoz, u mbyll uterusin e shtresa dhe në të ardhmen, rastin fjalë, ruan infertilitetin, nëse ajo dën, kur të dojnë ngelin, sigurisht duke respektuar të gjitha rrethanat dhe kohën kur do ajo të ngel për të pas në të ardhmen fëmijë të tjerë. Rikthehemi në pjesën e fundit e emisionit ku sigurisht fokusin më të madh e merr parandalimi dhe pyetjen të cilën ne t'ja drejtojmë doktoresh Eliona Demaliaj, e cila është profesore asociuar. Doktoresh Eliona, çfarë mund na thoni, cilat janë disa nga këshillat lidhur me një shëndet të mirë riprodhues bashkëshortor dhe a kemi mundësi ta parandalojmë infertilitetin? Infertiliteti parandalohet në ato raste të cilat nuk janë të lidhura me gjenetikën. Sepse gjenetika është e lindur, nuk është ose të lidhura me patologjitë e ovareve të cilët kanë në bazë gjenetikën. Çfarë do gjëje tjetër parandalohet? Si parandalohet? Parandalohet duke pasur një uri, e dyta duke shkuar ke mjeku dhe duke i treguar për çfarë do lloj shqetësimi. Ajo që ne duhet kemi parasysh është që akoma popullata vuan nga thonjza turpi i të vajtur i ke mjekur kur nuk arrin një shtatzani, pra kur kemi infertilitet. Sidomos kjo manifestohet ke burrat. Por nuk ka asnjë gjë për të fshehur, vajtja ke mjeku i ndihmon çiftet për të luftuar dhe infertilitetin, e cila është një sindrom komplekse, por që si çfarë do lloj gjëje tani, me bashkëpunimin me mjekët, me rritjen e teknikave apo të laboratoreve, me rritjen e medikamenteve, me rritjen e njohurive, si për popullatën ashtu edhe për klasën mjekësore, bën të mundur që të trajtohet. Doktor, shumë në falenderoj që ishit me ne në studio dhe gjithë informacionin që dhatë për të gjithë teleshikuesit që na ndjekin. Faleminderit. Të dashur teleshikues, emisionit të sotëm i ka ardhur fundi. Për të gjithë ata të cilët nuk patën mundësi ta shohin, le të ndjekin ritransmetimin ditën e diel në orën 9:20. Për të gjithë ju të cilët keni pyetje të ndryshme lidhur me problematika të ndryshme shëndetësore, adresojeni rrjeteve tonave sociale dhe do të merrni një përgjigje nga mjekët tanë, pjesë të Hipokratit. Bashkë miru takofshim javën e ardhshme.